Këto ishin prezantimet e para me Këto ishin njohjet e me para, fushin e saj impresionet e para me aktor të nivelit evropian, të themi, dhe botëror. Dhe pastaj ndodhi kjo që në vitin 1972, në javën e filmit shqiptar në Beograd, së bashku me Dimitra Nagnostin, që e shoqëruam atë festival, atë javë filmi, u njoftëm me Bekim Femiun, i cili jo vetëm na informoi plotësisht, po na dha të kuptoi për herë të parë, botërisht, sinqerisht na tha, që kishte pas kënaqësin të bashkëpunonte dhe të bashkinterpretonte me Iren Papasin në filmin Aventurat e Ulixit. Në ai në rolin e Odiseut edhe Iren në rolin e Penelopës. Është e vërtet zoti Milkani që në kohën që kanë luajtur atë film Bekim Femiu dhe Iren Papas kanë thënë për media që ne jemi të dy shqiptarot. Paktën Papas ka deklaruar për media që po, unë jam shqiptare dhe jam arvanitase e Greqis, ndërsa Bekim Femiu është shqiptar dhe është i Jugoslavis. Apo e kemi egzageruar ne me kalimin e kohës? Bekimi ka thënë, sinqerisht këtë fjalë, që ka qenë i habitur, kur janë takuar për herë të parë dhe kanë folur fillimisht italisht me njëri tjetrin, sepse Bekimi e njifte dhe italishten dhe anglishten, dhe ajo e njifte dhe anglishten. Dhe ajo i ka pohuar që është me origjinë shqiptare. Nga, në që ose lexoni biografinë e Irenës, ajo ka lindë në Peloponez, në një fshat të vogël, por prindit e saj duhet jenë, më shumë se arvanitas duhet jenë qam. Të dy prindrit, nëna, apo të dy, vetëm edhe babaj? Edhe babaj Stavros dhe mamaja Eleni nga Preveza. Edhe Preveza, e jëma. Dhe gjitha këto janë treva, Shqip folse dhe Irena Papas me sigurisht e ka ditur gjuhë Shqipe. Dhe me sa lexojmë, kemi kuptojmë që er pasera jo, nuk e ka pasur për droje të thotë që jam shqiptare, jo arvanitase. Shqiptare. Tjetër janë arvanitase, ajo kishte origjinë shqiptare. Mbi emrin e mori Papas, mbi emrë artistik se që quhej Leleku. Leleku. Babaj, Stavro Leleku, Lelekis ishte babaj saj. Dhe kjo është një gjë pozitive, por në pavarësisht kësaj, Irena ka bërë shumë role të bukura, ka luajtur në Hollywood shumë role, dhe ka luajtur me regjizorin më të madh grek, edhe filma historik në kuptimin drama të dramaturgjisë botërore greke të Artaudër dhe Efigenin e Kudiun e tjera, dhe Mikhail Kokajani si e kanë ngritur në piedestalat edhe është bërë shumë e njohur botërisht. Dhe për këtë arsye ka luajtur dhe në Hollywood, filma me aktorë të njohur, po dhe në Itali ka bërë shumë role. Ajo është italisht folse, anglisht folse, greqisht folse, dhe ka luajtur shumë role. Sipas të dhënave që thonë, rreth 70 role.